Bashkohu dhe ti mijëra klientëve të Helix Plus, të cilët kanë zgjedhur të luftojnë dhimbjet e shkaktuara nga sëmundjet e kockave. Dhe falë përdorimit të këtij suplementi efikas, 100% natyral, munden sot të vazhdojnë lirisht aktivitetin e tyre të përditshëm. Prodhuar nga gjigandi farmaceutik Uden Pharma Rome Itali, i provuar, i testuar dhe i pajisur me certifikatën e Bashkimit Evropian, Helix Plus vjen tashmë me paketimin e tij të ri ekologjik. Helix Plus është i formuluar posaçërisht për kurimin e artritit, osteoartritit dhe reumatizmës. Nëse vuani nga dhimbje të kockave dhe nyjeve, kërcitje dhe enjtje të tyre, dëmtime nga aktivitete sportive dhe jo vetëm, Helix Plus është zgjidhja për ju. Me një përqendrim të lartë të alantoinës së kërmillit, e cila rikuperon kockën e dëmtuar, kolagjenit, i cili mundëson reduktimin e dhimbjeve, acidit hialuronik, i cili ka për qëllim të ushqejë indet kockore, dhe vitaminës C, e cila ndihmon në riparimin e indeve lidhëse dhe sistemin imunitar. Telefononi tani në numrin e poshtëshënuar dhe përfitoni nga ofertat tona. Buonasera, sono il dottor Mocini Stefano, specialista in medicina dello sport e traumatologia sportiva. Sono qui per parlarvi di integratori per la cartilagine articolare. Questi integratori comprendono glucosamina, boswellia, acido ialuronico, collagene e vitamina C, tutte sostanze che fanno parte appunto della cartilagine articolare, che serve in modo particolare al nutrimento dell'articolazione. Cosa servono questi integratori? Di largo uso in tutto il mondo e presi dalla maggior parte dei pazienti che debbono comunque contrastare un processo involutivo artrosico e degenerativo più che altro. Possono essere presi tranquillamente tutto l'anno, non c'è bisogno di prescrizione medica e sono utili per la sopravvivenza dell'articolazione come e quando deve essere comunque usata in tutte le attività quotidiane e sportive. Mi raccomando, fatene buon uso. Përshëndetje, unë jam Asie Buka, 68 vjeçe, prej shumë kohësh unë vuaj nga reumatizma. Për shkak të sëmundjes e kam të vështirë të kryej punët e shtëpisë, pazaret dhe aktivitetet e tjera të përditshme. Për herë të parë dëgjova për Helix Plus nga një mikesha ime që e përdor prej kohësh dhe kishte ndjerë përmirësime. Vendosa dhe unë ta provoj dhe tani jam në muajin e dytë të përdorimit. Vërej ndryshime të dukshme dhe lehtësim të dhimbjeve. Unë e provova dhe kam mbetur shumë e kënaqur, ndaj ju sugjeroj që ta përdorni Helix Plus. Një Helix Plus, paketim për një muaj për vetëm 3490 lekë. Dy Helix Plus, vetëm për 5990 lekë. Jo vetëm kaq, pasi me këtë blerje ju vjen nga kompania një box me Bluetooth dhuratë. Bio Italy ju uron gëzuar festat dhe vitin e ri.